A jeni interesimo, qa më bëni? Të dalin vetë pa ata që japin urdhën. 6 orë tension në sallën e gjyqit, 11 protestues në Burg, 10 detyrim paraqitje, 2 në arrest shtëpie, 1000 policë të angazhuar për plasje fizike me deputetë të opozitës. Blokim 4 arterive kryesore të vendit, opozita nis nesër në orën 10, mosbindjen civile. Kërkohet shtyrja e seancës parlamentare, Ruçi nuk ka kthyer ende përgjigje. Socialisti Erion Braçe pro banorëve të Kukësit i kërkon ministrit financave Ahmeta t'i përjashtoj banorët e zonës nga pagesa për rrugën e Kombit, por edhe të auditohet tuneli i Thirrës. Ekstradimi i gylenizëve fut Kosovën në kaos institucional. Haradinaj e shkarkoi, presidenti Thaçi nuk e firmos largimin e shefit të inteligjencës. Kurti flet nga Tirana. Siria dhe arritja e paqes temë kryesore diskutimi midis Turqisë, Iranit dhe Rusisë, por analistët gjykojnë se Erdogan po i largohet tek një më shumë perëndimit. Mbrëma dhe mirë gjeni edicionin qendror të lajmeve të ditës së sotme, mërkur 4 prill, e rrethuar nga politika që ishte e përfaqësuar nga deputetë Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, nga policia, nga presioni i familjarëve të 23 ndaluarve, gjyqtarja e Kukësit Alma Ahmeti dha sot vendimin për masat e sigurisë në sallën e Tiranës, në një klim tensioni që megjithas nuk e ka përjetuar asnjëherë më parë. Gjykata pranoi kërkesën e prokurorisë duke lënë në burg 11 prej protestuesve të ndaluar për akte të dhunës në rrugën e Kombit, 12 prej banorëve të Kukësit u lanë të lirë me masa detyrim paraqitje dhe arrest shtëpie. Në dëshmit përpara gjykatës, disa të ndaluar mohuan akuzat dhe u shprehën se janë arrestuar natën në mënyrë të dhunshme, por pas daljes nga detyria e policisë, disa prej të liruarve u shprehën gjithashtu për Ora News se nuk janë kundër tarifës, por ajo është shumë e lartë e papërballueshme për xhepat e tyre. Gjykata lë në burg 11 nga 23 të arrestuarit për protestën në rrugën e Kombit. 10 prej tyre do të hetojnë në masën detyrim paraqitje dhe vetëm 2 në arrest shtëpie. Ky ishte vendimi që tha gjyqtarja e Kukësit Alma Ahmeti, pas një seance maraton të zhvilluar në një nga sallat e gjykatës së Tiranës, e cila nisi në orën 9:30 deri në orën 14:23. Gjyqtarja e cilësoi arrestimet e protestuesve të ligjshme, duke pranuar kështu kërkesat e prokurorisë për shumicën prej tyre. Të caktoj si mas sigurimi personal ndaj të dyshuarit e Cengu, masën e sigurimit personal arrest në burg. Të caktoj si mas sigurimi personal ndaj të dyshuarit Xhevair Gashi, masën e sigurimit personal arrest në burg. Të caktoj si mas sigurimi personal ndaj të dyshuarit Rasimon Muzi, masën e sigurimit personal arrest në burg. Provat që prokuroria paraqiti në gjykatë ishin pamjet filmike të protestës për taksën e rrugës së Kombit, por të arrestuarit kundërshtuan akuzat e prokurorisë dhe thanë se ishin arrestuar në mënyrë të kundralishme, dhe se në protestë ishin bashkuar thirrjes që kishte bërë Këshilli Bashkiak i Kukësit. Në vendin e tonë do t'jenë do njerëz tjerë. Jo ne. Do t'jenë ato që na kanë provokuar. Në taksa, tatime edhe për atë shpirti s'kemi ku më shku ma tepër. Unë kam punuar që kam punuar çdo ditë. Nuk kam punuar me ulje kur sot për një javë të projektit, po për çdo ditë. Kam punuar tamam. Vendimi i gjykatës ngjalli reagime si jashtë dhe brenda seancës. Të arrestuarit u rikthyen në drejtorinë e policisë së Tiranës, ku më pas u bë ekzekutimi i vendimit të dhënë nga gjykata. Pasi la qelit e policisë 60-vjeçari Lulzim Popa, i cili vuan dhe nga diabeti, tha se nuk ishte kundër taksës, por kërkon që pagesa të mos jetë kaq e lartë. Nuk kemi kundra që mos kesi një taksë dhe një tarifë për rrugën e Kombit, po jo më në këto përmasa që janë sot. Ndërkohë të arrestuarit e tjerë thanë se gjendja ekonomike e tyre ishte e tillë që nuk e përballojnë dot taksën e vendosur. S'kena pas asnjë gjë me shtet, s'kena dalë për drejtat tona. Kundër asnjë taksi. Se e taksi shumë i lartë dhe s'ne përballoj unë si shofer. Ndërkohë 11 persona që u lanë në burg do të shpërndahen në paraburgime. Por çfarë ndodhi gjatë mëngjesit? Më shumë se 1000 forca policie të vendosura rreth gjykatës së Tiranës gjatë ditës sotme u përplasën edhe fizikisht me disa deputetë demokratë, të cilët tentuan fillimisht të hynin në sallë. Pas të telefonatave të krehut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike SPAHO me drejtorin e policisë dhe ministrin e Brendshëm Xhafaj, situata u duk sikur u tensionua dhe deputetët u lejuan brenda sallës së gjyqit. Përmes telefonave celular, ata u kthyen dhe në reporterët e kronikës së sotme në gjykatën e Tiranës, ndërkohë që media dhe familjarët nuk u lejuan brenda në sallë. Të arrestuarit për protestën në rrugën e Kombit mbërritën në ambientet e gjykatës së Tiranës në orën 7:38 minuta, të shoqëruar nga 10 automjete të policisë së shtetit.
në shoqërimin e masave të pazakonta të policisë. Ata kishin dalë nga ambientet e drejtorisë së Tiranës për t'u transferuar në gjykatë. Përgjatë bulevardit të Gjergj Fishta, ishin vendosur 2 kordon me mbi 1000 polic nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë, shqiponjat dhe efektivet e komisariateve, që kishin bllokuar qarkullimin e automjeteve dhe këmbësorëve. Deputetët e parë demokratë nisën të mbërrinin në orën 8:23 dhe menjëherë u shënuan për plasjet e para me policinë në derën e jashtme të gjykatës. Pas orës 9, të gjithë deputetët demokratë u mblodhën në derën e sallës së gjyqit dhe insistonin të ndiqnin seancën. A jeni interesim, o çfarë bëni? Të dalin vetë pa ata që japin urdhën. Një telefonat me drejtorin e policisë së Tiranës ishte shkëndija e parë. Më ka penguar forcat e tua, sepse nuk ka vendim. Nuk ka vendim. Ja këtë do ta çikosh. Demokratët ta shpërsuan tonët dhe fjalët u zvendësuan nga tensioni. Ora News regjistroi live një telefonat me ministrin e Brendshëm, Fatmir Xhafaj. Je jurist, e di më mirë se unë. Por të bën letra ju nuk e keni problem. I bëni letrat edhe pas nesër për ditën e djeshme. Rezistenca e policisë zgjati deri në orën 10. E mëtej demokratët dhe deputetët e Lëvizjes Socialiste për Integrim arritën të hynin në brendësi të sallës së gjyqit për të ndjekur ecurinë e procesit gjyqësor për 23 të arrestuarit. Masat e forta të sigurisë u zbatuan nga policia dhe gjatë kthimit të protestuesve nga gjykata për në drejtorinë e policisë. Në mbështetje të protestuesve të ndaluar për protestën në rrugën e Kombit, familjar, qytetar dhe disa aktivistë të shoqërisë civile protestuan në anën tjetër të lumit Lanës, ku ndodhet gjykata e Tiranës. 4 orët e pritjes së vendimit të shoqëruan me tensione dhe rrezik të përshkallëzimit apo të përplasjes me qytetar, të cilët kërkonin zhbllokimin e trafikut të rënduar. Ndërkohë që në gjykatën e Tiranës zhvilloi seanca për 23 të ndaluarit të rrugës së Kombit, përballë saj, familjar, qytetar dhe shoqëria civile protestonte për lirimin e tyre. Të rrethuar nga 10 forcat të policisë, ata nuk u lejuan të zhvillonin protestën pranë gjykatës. Si kundër përgjigje, bllokuan qarkullimin në bulevardin Bajram Curi, duke u kërkuar drejtuesve të mjeteve të solidarizohen me ta. Sa kohë keni qenë në trafik? Gati gjysmëore. Orët e pritjes së vendimit të gjykatës u shoqëruan edhe me tensione. Vendimi që la pas hekurave 11 persona nuk u prit mirë nga familjarët, të cilët e konsideruan të padrejtë. Vendimi është absurde për të tërë që janë marrë vendimi. Për këtë po luftojmë ne që kemi një vendim të drejtë, një liri të plot për gjithë çunat. Nga bulevardi Bajram Curi u larguan vetëm pasi të afërmit e tyre lanë ambientet e gjykatës së Tiranës, duke garantuar se do të vjojnë protestat derisa zëri i tyre për uljen e tarifës në rrugën e Kombit të dëgjohet. Kjo ishte paka shumë kronika e ngjarjeve televizive të ditës së sotme, por ndërkaq për nesër opozita shqiptare ka paralajmëruar nisjen zyrtare të mosbindjes civile dhe si akt të parë është menduar bllokimi i arterieve kyçe të qarkullimit në mbarvendin. Nga ora 10 deri në orën 13 pothuajse i gjithë qarkullimi në nivel kombëtar do të jetë paralizuar. 4 akset kryesore do të bllokohen me protestues, pavarësisht se opozita e ka shpallur vetë mosbindjen civile në deklarimet zyrtare, shprehur se Partia Demokratike do të mbështesë qytetarët që do të protestojnë me paralizim të lëvizjes në nivel kombëtar. Akset e bllokuara do të jenë kryqëzimi i Milotit. Për gjithë ata që do duan të lëvizin nesër duhet të kenë parasysh këto bllokime. Është një kryqëzim që lidh Tiranën me Shkodrën, por edhe me rrugën e Kombit si dhe Tiranën me Durrësin. Gjithashtu do të bllokohet kryqëzimi i Çermës në Lushnjë që paralizon lëvizjen në jug të vendit, kryqëzimi i Vorës ku pritet të bashkohet edhe kryetari i Partisë Demokratike Zoti Basha, si dhe kryqëzimi i Bredasheshit në Elbasan. Në funksion të kësaj proteste opozita kërkoi që seanca plenare e parlamentit e parashikuar për në orën 10 të shtyhet deri për në orën 16, meqense deputetët opozitar do të jenë në ballë të bllokimit të arterieve kryesore në emër të mosbindjes civile, por për këtë nuk ka ende një përgjigje nga kryetari i kuvendit të parlamentit Zoti Ruçi. Për të folur mbi protestën, mbi organizimin e ditës së nesërme, kam në lidhje drejt për drejt nga Partia Demokratike deputetin e Partisë Demokratike Zotin Aldo Bumçi. Do të lidhemi menjëherë me të. Zoti Bumçi, mirëmbrëma, faleminderit që keni pranuar të jeni në këtë momente në komunikim drejt për drejt me edicionin tonë qendror të lajmeve. Përse u përfshit ju, ishite personalisht, po dhe opozita, në gjyqin e gjyqtarëve të Kukësit sot? Da ndikoi kjo situatë në tensionimin që u prodhua aty?
Përfshirja jonë është mëse normale, si mbas ligjit seancat gjyqësore duhet jenë të hapura, publike. Aty nuk po hetoj një grup terrorist, aty nuk po hetoj asnjë grup kriminal, si ato që sollën 613 kg kokain, po është kapur vetëm një shofer dhe një magazinier. Tirana sot Ilva, siç e ke parë ti dhe të gjithë qytetarët e Tiranës, ishte në shtet rrethim. Një qytet që i ngjante periudhës më të errët të kohës komunizmit, një qytet i pushtuar jo nga rendi, por nga dhuna e një qeverie kriminale të friksuar. Ishin rreth 1000 forca policie, kishin bllokuar bulevardin Bajram Curi nga të dy krahët, nuk mund kaloj, dhe ne u lejuam të futeshim brenda godin, për të futur në sallën e gjyqit, na thoi tani prisni, por nuk ishte vendim gjykate, nuk ishte gjyqtarja brenda sallë, dhe me një vendim arbitrar të policisë, pra me urdhër politik, se përndryshe policia nuk vepron, nuk ishte vendim të gjyqtares që ne mos ishim sallë, vendimin e merr gjyqtarja në sallë, ne nuk u lejuam, ishin rreth 70-80 policë brenda sallë, as familjar të personave të ndaluar, krye familjar, qytetar me halle, të varfërt, pa punë, ishin aty pa familjarët, edhe avokatët nuk po lejoheshin të futeshin, dhe ushtrua dhunë, ju e pat, deputeti kryetari i grupit parlamentar, zoti Spau, u dhunua, u lënduat gjithë ne, u ushtrua dhunë pra ndaj deputetëve për të mos lejuar transparencën në këtë proces gjyqësor. Për çfarë arsye? Pyetja ime ishte kjo, pse ishit ju prezent aty? A i dhat një ngjyrim politik këtij procesi që në atë moment ishte mas sigurie në gjykat? Atëherë, gjithçka është politike, Ilva, nuk ka asgjë jo politike, nuk duhet kompleksohemi nga politikja. Rruga e Kombit u ndërtua me një vendim politik të Partisë Demokratike, po t'ishte Edi Rama nuk do ishte ndërtuar e rrugë. Edi Rama s'ka bërë 1 metër rrugë sot Shqipëri, jo të bënte rrugën e Kombit. Vendosja e taksës është vendim politik, e ndan Shqipërinë me Kosovën. Pjesa dërmuese atyre që do të paguajnë taksën janë shqiptarët Kosovës, që kontribojnë dhe mbajnë këmbë turizmin shqiptar, me 10 mijë apartamente të shitura nga Velipoja, Shëngjini, Gjiri i Durrësit deri në Sarandë, Dhërmi dhe Vlorë. Tregtia me Kosovën ka njohur rritje marramendse mbas mbarimit rrugës. Kemi materialet e ndërtimit, tulla, çimento, materialet tjera ndërtimi, kemi prodhimet bujqësore shqiptare që tregtojnë masivisht nga myzeqeja. Pra ekonomia shqiptare ka përfituar më shumë nga rruga se sa ajo e Kosovës. Po nuk është kjo çështja për momentin. Dhe, jo, gjitha janë çështje dhe qytetarët e qarkut Kukësit, Kukës, Has, Tropoj, por dhe një pjesë e mirë e Mirditës, janë zona më e varfër e Shqipërisë, shifrat e varfërisë ekstreme janë të frikshme, arrin gati 50% popullsisë, dhe i vendoset një tra që i ndan nga pjesa tjetër e vendit, dhe me një taksë të papërballueshme. Kishin qytetarë që jetonin vetëm me çfarë fitoni sot, me bukën e përditshme, pra çfarë fitoni sot, të pa punë, me fëmijë të mitur, disa kishin halle të rënda shëndetësore, paralizuar me probleme pra ekonomike dhe trau i ndante nga spitali, nga shkolla e fëmijëve. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ti çosh drejt rënimit, ose të braktisim vendin, ti shtohet listës gjatë të azil kërkuesve nga qarku i Kukësit, një qark i braktisur. Pra, ne ishim aty për të mbështetur qytetarët që janë në vështirësi të thellë ekonomike, një qeveri. Protesta e Kukësit, zoti Bumçi. Arrogante, ka vendosur tarifën më të shtrenjtë në Europë, ne paguajmë një herë taksën e qarkullimit, edhe ju, kur mbushni makinën me naftë, paguani taksën e qarkullimit që është 300 lekë të vjetra për litër. Se ka minutazhin të kronometruar për shkak të Edicioni. Duhet të themi këto, janë 130 milionë euro vetëm nga taksa e qarkullimit. Mjafton për të mirëmbajtur rrugën e Kombit dhe gjithë rrugët e Shqipërisë dhe del për të bërë rrugë të reja. Ku shkojnë këto lekë, Ilva? Pse të vendoset taksa më e shtrenjtë në Europë në rrugën që na bashkon ne me Kosovën të ndarë për 100 vitesh? I vendoset ndan qarkun e Kukësit dhe një pjesë të Mirditës me Shqipërinë. Pra ne ishim aty për treguar që ne jemi në mbështetje këtyre qytetarëve, kundër këtij projekti që na ndan me Kosovën, do uli shkëmbimet njerëzore, shkëmbimet tregtare. Po t'i krahasonim me para ndërtimit rrugës, ne kemi një rritje të madhe të shkëmbimit mbarkombëtar. Kujt i shërben me këtë politikë Edi Rama? Kujt ekonomia? Turizmit në Dhërmi, në Velipoj, Shëngjin, Durrës, jo. Okej, zoti Bumçi, protesta e Kukësit ishte e qytetarëve apo e Partisë Demokratike? Protesta e Kukësit, siç e dini ju dhe gjithë qytetarët shqiptar, ishte e qytetarëve. Kishte një kërkesë të Këshillit Bashkiak, ku bënin pjesë
edhe këshilltarët Partisë Socialiste dhe të Majt, ndaj cilëve kryeministri mori mas për t'i larguar, pra tregonte më së miri një protestë qytetare të ngritur, të revoltuar nga arroganca e një kryeministri i bërnjish me krimin dhe që nuk dëgjon më hallet të qytetarit të tij, nuk e njeh më Shqipërinë, nuk do t'ja di. Një njeri i shurdhër, i verbër ndaj halleve të njerëzve që i ka sjellë në varfëri ekstreme. Okej, do të vëmë që çfarë qëllimi ka Partia Demokratike, opozita në rast, sepse jeni të bashkuar dhe me partitë të tjera, me mosbindjen civile që nisni nesër. A nuk druheni se duke e politizuar atë, duke bërë thirrje si opozit, nuk do të keni rezultatin e pritshëm, ju e provuat një vit më parë, por nuk doli shumë e suksesshme? Ilva, ne jemi nëpërmjet politikës vijnë zgjedhjet. Pa politik nuk ka zgjedhje. Ne jemi këtu për t'i dhënë zë halleve të qytetarëve shqiptarë, për të kanalizuar energjinë e tyre, mlefin, urrëtitjen që kanë ndaj kësaj qeverie. Dhe nëpërmjet kësaj ne japim zgjidhje, se po ta lësh lirë këtë energji, mund të prodhoj zhvillimet që ne nuk i parashikojmë dot. Partia Demokratike është për t'i dhënë zë, për të kanalizuar mlef dhe urrëtitje ndaj Edi Ramës. Ne sot ishim në Call, t'ju jap disa shembuj. A e dini ju që nga 23 qytetarë, të paktën 2 prej tyre nuk kishin qenë fare në protestë të vërtetuara dhe me pamje filmike të lokaleve ku kishin qenë tulur në Kukës gjatë kohës protestës? A e dini ju që ishin qytetarë me probleme të rënda shëndetësore? Qytetarë që nuk kishte asnjë provë, as filmike, as fotografike që kishin ushtruar dhunë, të kishin goditur dhe me një gurt vetëm, dhe ishin sallë. Prindër me fëmijë të paralizuar, me vajzën 11 vjeçare të paralizuar. Një rast tjetër me 3 fëmijë të mitur, jetonin vetëm me bukën që çonte kryefamiljari. Kryefamiljari i ndaluar prej 3 ditësh. Kush i mban këto familje? Ne ishim aty pra për të dhënë transparencë, po mos ishim ne. Do kishte qenë një sallë, salla më e tmeshme. Nuk besoj të do kishte pas në botë një sallë gjyqi të njëjtë, ku kishte 70 policë, asnjë kryefamiljar dhe avokatët nuk po lejoheshin tynin, dhe njerëz që do ndieshin braktisur. Opozita shqiptare i dha zë, solli dritën në sallë dhe ju të gjithë u informuat prej nesh. Dhe çfarë pat? Një përgjigje për pritshmërinë që keni për aksionin politik, për mosbindjen civile nesër. Një gjykatë tashmë të nështruar plotësisht Edi Rama është krye prokuror dhe krye gjykatës. Dhe këtu ka ardhur fundi. Çfarë pritshmërie keni me mosbindjen civile nesër? Ku doni të arrini? Janë që qytetarët shqiptarë do ngrihen siç u ngritën ato të Kuksit, të Hasit, Tropojës, Mirditës, që u ngritën në Kalimash, do ngrihen siç janë ngritur naftatarët në Ballç sot, do ngrihen siç janë ngritur dhe kanë deklaruar që do ngrihen. Biznesi i vogël janë 26.000 bizneset vogla që përfshihen në skemën e TVSH-s, që do të thotë falimentim për ato. Asnjë ardhur shtesë nuk i vjen buxhetit, por 26.000 biznese, nëse ke 60.000 lekë të vjetra xhiro në ditë, je biznes i madh dhe futesh në skemën e TVSH-s. 60.000 lekë të vjetra në ditë. Kjo do të thotë rënim, taksa të rritura, taksa e pronës për bizneset, TVSH-ja për biznesin e vogël, tarifa e rrugës kombit, mbi 20.000 familje të larguar nga skema ekonomike, mëndzyra dhe lajmet këqija në harkun e 2 javëve. Kur e ka dëgjuar një qytetar shqiptar një lajm të mirë nga Edi Rama? Më thoni, kur keni dëgjuar një lajm të mirë, vetëm mëndzyra, taksa, kërcënime, prishje dhe burg? E kuptoj. Ky njeri duhet ndalet një orë më parë se e ka rënuar këtë vend, nuk ka pas asnjë qeveri nga 91 deri më sot, si kjo Edi Ramës që e rënoi këtë vend, e ka zhytur në varfëri ekstreme. 40% e qytetarëve shqiptarë sipas Bankës Botërore janë në varfëri ekstreme. Do të vëmë që pyetja e fundit se nuk kam më minutash. E Kurbetit dhe këtu përballen me një qeveri arrogante që nuk dëgjon, por ka taksat. Ku shkojnë lekët e qytetarëve shqiptarë? 2 miliard dollar janë marrë nga rritja e taksave. Nga 2013 sot. Nuk i mjaftojnë 2 miliard, rriti taksën e qarkullimit, 130 milion euro, vendos tarifë rrugën e kombit, do të vendosi tarifat gjithë rrugët e Shqipërisë. Ne duhet të shpëtojmë nga ky njeri që po rënon jetët tona, po shkatron këtë vend. Faleminderit. Nesër garantoni që përmbajtja e bindjes civile do të ketë vetëm protestë, po do të jetë paqësore? Absolutisht. Mosbindja civile ftoj gjithë qytetarët shqiptarë, ne do jemi krah tyre, siç jemi krah qytetarëve të Kuksit, krah tyre që u larguan nga ndihma ekonomike, krah biznesit vogël, krah fermerëve, të gjithë atyre, dhe janë të gjithë që janë braktisur, janë goditur
nga kjo qeveri, ne do jemi krah tyre nesër, pas nesër dhe çdo ditë. Falenderoj zoti Bumçi, ishim drejt për drejti me deputetin e Partisë Demokratike Aldo Bumçi nga selia e Partisë Demokratike, ndërkaq që reagoi pas vendimit të gjykatës edhe kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha, i cili tha se Rama ka privatizuar policinë, gjykatat, prokurorin. Në të njëjtin link ka qenë edhe kryetaria e LSI-së kryemadhe, e cila foli për instalim përfundimtar të kapjes drejtësisë nga politika e inkriminuar. Ndiqni kronikën. Privatizim të policisë, prokurorisë dhe gjykatave, cilësoi kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha vendimin për 23 protestuesit e rrugës së Kombit. Protesta e Kuksit, tha Basha, tregoi fytyrën kriminale të kësaj qeverie. Çfarë lidhje ka ky regjim që e liron orës sotën të kapur me 860.000 euro në makinë dhe patentat e Samir Tahirit dhe mban burg Florin Onuzin, babain e 3 fëmijëve të grabitur në mes natës, pasi i kanë terrorizuar fëmijët në mes natës, sikur të ishte terrorist. Ky është një regjim që shkel dhe në përkëmb lirit dhe drejtat e qytetarëve. Basha foli për dhunim të deputetëve, ndërsa paralajmëroi se opozita do të jetë në ballë të protestave dhe mosbindjes civile. Opozita do të jetë në krah të qytetarëve që do të protestojnë nesër, ndaj u thras të gjithëve së bashku të jemi masivisht për të treguar se populli nuk nënshtrohet dhe e drejta do triumfojë. Për vendimin e gjykatës reagoi dhe kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi. Vendimi i sotëm i gjykatës tregoi hapur se reforma në drejtësi tashmë instaloi përfundimisht kapjen e sistemit të drejtësisë nga politika e inkriminuar. Kryemadhi tha se Rama nuk do t'i shpëtojë dot revoltën së popullit. Gjatë orëve të tensionit në gjykatën e Tiranës, kryeministri Rama ndodhi në konferencën e Partive Socialiste Europiane të mbledhura në Tiranë. Madje Rama u soll po aq europian gjatë konferencës për shtyp me presidentin Stanishevë, duke refuzuar të jepte përgjigje për përleshjet e deputetëve të opozitës në ambientet e gjykatës së Tiranës. Pavarësisht insistimit të gazetarëve, Rama u shpreh se kur flet anglisht nuk dëshiron të flasë për opozitën e vendit të tij. Kur unë flas anglisht dhe kur jam me miq që kuptojnë vetëm anglisht, unë nuk merrem me opozitën e vendit tim. Ndërkaq, kryetari i Komisionit të Ekonomisë Erion Braçe ka kërkuar përjashtimin nga tarifa rrugës për të gjithë banorët e zonës së Kuksit, për cilët ai tha se ndihet keq për shkak të varfërisë ku ata ndodhen. Braçe kërkoi ministrit Financave që ishte përballë tij Ahmetaj të përjashtohen nga tarifa banorët e zonës dhe të nisë auditimi i dëmit të shkaktuar në vitin 2009 në tunelin e Thirrës që u hap përpara kohe për shkak të interesave politike dhe madje përgjegjësit të kallëzohen në prokurori. Kriju i Komisionit të Ekonomisë, deputeti socialist Erion Braçe me tone as pak të qeta i ka propozuar ministrit të Financave që banorët e zonës të përjashtohen nga tarifimi për rrugën e Kombit, po ashtu edhe autobusët e transportit urban. Madje deputeti socialist ndihet keq edhe për banorët e varfër të asaj zone, edhe pse ministri Ahmetaj u përgjigj vetëm për pjesën e diskutimeve për paketa lehtësuese. 900 milion euro vetëm për një segment dhe nuk ka akses që banorët e zonës të kalojnë në shtëpitë e tyre apo në pronat e tyre për të shfrytzuar ato, por do duhet që të hyjnë në autostradë. Dhe për sa kohë që si ka krijuar kërkush këtë lloj aksesi, unë kërkoj që banorët e zonës të jenë të përjashtuar. Sikur të kërkonit edhe ndjes për këtë që ka munguar, nuk do ishte në gjë më madhe. Ju bën mirë, kam përshtypjen unë. Jo thjesht juve si ministër i ekonomisë dhe financave, po të gjithë qeverisë. Kanë më shumë se një muaj që diskutojnë çfarë përqasje sociale do të bëjnë për banorët e Kuksit, Hasit dhe Tropojës. Deputeti Erion Braçe i kërkoi përfaqësuesit të qeverisë që të kallëzojnë në prokurori përgjegjësit për abuzimet me fondet që nga nisja e ndërtimit të rrugës së Kombit. Kërkoj nga ju si ministri i Financave që në bashkëpunim me ministrin e Transportit të verifikoni situatën e dëmit të shkaktuar në tunelin e Kalimashit gjatë vitit 2009, pasi të na informoni dhe ne të kryeni veprimin më legal të mundshëm, të kallëzonin Prokurorinë e Republikës të gjithë përgjegjësit. Seanca e komisionit u zhvillua paralelisht me një seancë as pak normale gjyqësore, ku 23 protestuesit përballeshin me togat e zeza të gjykatës së Tiranës, por edhe me tensionin e krijuar për shkak të mbështetjes politike.
Erion Braçe do t'jetë pas pak i ftuar në intervistën e mbrëmjes në edicionin qendror të lajmeve në Ora News. Ne do të vijojmë të tjera ngjarje, fillimisht me rajonin. Çështja e 6 shtetazëve turq të arrestuar në Kosovë dhe të ekstraduar në Turqi vazhdon ta mbajë të tensionuar situatën politike në Prishtinë, ndonse kryeministri Ramush Haradinaj kërkoi shkarkimin e drejtorit të Agjencisë Kosovare të Inteligjencës Driton Gashi. Ky i fundit vijon të mbetet në detyrë për shkak se presidenti Thaçi nuk e ka firmosur ende largimin e tij nga detyra. Arrestimet për llogaritë të Turqisë u komentuan në Tiranë edhe nga kreu i lëvizjes vetvendosi Albin Kurti, i cili konsideroi shkeljet e të drejtave themelore. Për tarifën e rrugës së Kombit, Kurti u shpreh se është mjaft e lartë. Edhe pse pas ekstradimit ende enigmatik të 6 gylenistëve, kryeministri Haradinaj ka kërkuar shkarkimin e drejtorit të Agjencisë Kosovare të Inteligjencës Driton Gashi. Presidenti Thaçi nuk ka pranuar të tregojë nëse do të firmos ose jo largimin e këtij të fundit nga detyra. Kreu i shtetit nuk i ka dhënë një përgjigje konkrete gazetarëve lidhur me veprimet që do të ndërmarrë mëtej. Më herët Haradinaj e briti qartë se ka kërkuar largimin nga detyrat e drejtorit AKI-s Driton Gashi për shkak të shkeljes së hierarkisë institucionale në rastin e ekstradimit të gylenistëve. Situata e krijuar në Kosovë është komentuar edhe nga Albin Kurti gjatë vizitës së tij në Tiranë. Kreu i vendosjes tha se me shtetasit turq është abuzuar, ndërsa tashmë Kosova është në një kaos institucional. Kjo është një lloj kaosi institucional, i cili tregon papërgjegjësinë e kreveve të institucioneve. Nuk ka pasur as transparencë dhe as njoftim për institucionet e vendit. Ndërkaq, në një koment për rrugën e Kombit, Kurti tha se tarifa e vendosur është e lartë, ndërsa mbështeti idenë e mbulimit të shpenzimeve nga buxheti i shtetit. Ai çmim është shumë i lartë dhe më mirë do të ishte përmes taksave të shtetit, besoj. Është e rëndësishme që të kihet ndjeshmëri për qytetarët shqiptarë, të cilët nuk arrin të shkojnë në asnjë vend tjetër pushime, por vijnë vetëm në Shqipëri. Në mbyllje Kurti u shpreh edhe një herë se marrëdhëniet jo të mira mes Tiranës dhe Prishtinës janë gjëja e fundit që u duhet shqiptarëve. 2 muaj pas debateve publike për çështjen e teatrit kombëtar, presidenti Meta ka dëgjuar thirrjen e aktorëve dhe i ka pritur në zyrën e tij. Në deklaratën që shpërndau zyra e shtypit e presidencës, mësohet se kreu i shtetit është me shqetësimin e aktorëve që janë kundër ndërtimit të një teatri të ri kombëtar, të një godine të re. 2 muaj pas debateve publike për çështjen e teatrit kombëtar, presidenti Ilir Meta ka pritur në një takim 5 nga aktorët e teatrit që kryesisht kanë qenë kundër ndërtimit të një godine të re. Takimi mësohet se është kërkuar nga aktori Robert Ndrenika, i cili publikisht i bëri thirrje kreut të shtetit të prononcohet. Edhe pse nuk është shumë e qartë, deklarata që zyra e shtypit të presidentit shpërndau, në rreshta lihet të kuptohet se kreu i shtetit është për ruajtjen e vlerave të trashëgimisë kulturore, çka është në një linjë me kërkesat e aktorëve. Presidenti Meta, pasi dëgjoi me vëmendje shqetësimet e tyre, theksoi rëndësinë e dialogut të vazhdueshëm e të transparencës për këtë çështje të rëndësishme, në dobi të ruajtjes dhe promovimit të vlerave dhe trashëgimisë historike, kulturore dhe kombëtare. Prej 2 muajsh aktorët dhe sindikata e teatrit dhe artistëve kanë protestuar në mbrojtje të teatrit kombëtar dhe kundër projektit të ri të prezantuar nga kryeministri Edi Rama, ndërkohë vetë ministri e kulturës është shprehur në Komisionin e Edukimit se për çështjen e teatrit kombëtar ende nuk ka një vendim nëse godina e teatrit do të shëmbet ose jo.